ish sekretari amerikan i shtetit Henry Kissinger deklaroi se Washingtoni zyrtar ka refuzuar diplomacinë tradicionale dhe në mungesë të një lideri të madh ka bërë që bota të shkojë drejt greminës në rastin e luftës në Ukrainë dhe përplasjes Kim-Taiwan. Deklaratat e Kissingerit janë shoqëruar me polemika të shumta, pasi ai u shpreh se Kievi duhej të braktiste disa nga pretendimet e tij territoriale për t'i dhënë fund konfliktit me Rusinë. Ne jemi në prag të luftës me Rusinë dhe Kinën për çështjet që i krijuan pjesërisht, pa asnjë koncept se si do të përfundojë kjo apo se ku do të na çojë, tha Kissinger në një intervistë. Henry Kissinger, tani 99 vjeç, shtjelloi rolin e perëndimit në konfliktin e Ukrainës në librin e fundit që profilizon liderët e shquar të pas luftës së dytë botërore. Ai e përshkroi vendimin e Rusisë për të dërguar trupa në vend në shkurt, si të motivuar nga siguria e saj, pasi antarësimi i Ukrainës në NATO do t'i zhvendoste armët e aleancës brenda 480 km nga Moska. Ana sjelltas, nëse Ukraina në tërësi bie në ndikimin rus, do të bënte pak për të qetësuar frikën historike europiane nga dominimi rus. Diplomatët në Kiev dhe Washington duhet i kishin balansuar këto shqetësime, shkroi ai, duke përshkruar konfliktin aktual në Ukrainë si një rrjedhë e një dialogu strategjik të dështuar. Duke folur për Wall Street Journal një muaj pas botimit të librit, Kissinger i qëndron bindjes së tij se perëndimi duhet i kishte marrë seriozisht kërkesat e sigurisë së presidentit rus Vladimir Putin dhe refuzoi të sinjalizonte se Ukraina një ditë do të pranojë në aleancën e NATO-s. Në prag të operacionit të saj ushtarak në Ukrainë, Rusia i prezantoi SBA-s dhe NATO-s skica të shkruara të shqetësimeve të saj të sigurisë, të cilat u refuzuan nga të dyja palët pritëse. Kissinger tha se udhëheqësit modern amerikan priren të shohin diplomacinë si një marrëdhënie personale me kundërshtarin dhe priren të shohin negociatat në terma misionare dhe jo psikologjike, duke e kërkuar të konvertojnë ose dënojnë bashkëvizetuesit e tyre në vend që të depërtojnë në mendimet e tyre. Në vend të kësaj, Kissinger argumentoi se SBA-ja duhet të kërkoj ekuilibrin midis vetes, Rusisë dhe Kinës. Ky term i referohet një lloj ekuilibri fuqie me një pranim të legitimitetit të vlerave ndonjëherë të kundërta, shpjegoi Kissinger. Sepse nëse besoni se rezultati përfundimtar i përpjekjes suaj duhet të jetë imponimi i vlerave tuaja, atëherë mendoj se ekuilibri nuk është i mundur.